Por, mbi cilin do ndërtohet gjithë ky proces. Dhe me këtë nuk nuk kuptojmë thjesht dhe vetëm pjesëmarrjen e të gjitha grupeve politike parlamentare siç është miratuar tashmë nga kuvendi, por një qasje shumë të gjerë me përfshirje në këtë proces të gjithë faktorve dhe grupeve sociale të interesuara për të kontribuar duke përfshirë tu shoqërinë civile, botën akademike, komunitetin e biznesit, institucionet e pavarura, agjencitë ligjzbatuese dhe institucionet të ndryshme të shtetit, të lidhura me këto tre fusha dhe si dhe profesionistë të interesuar dhe veçanërisht qytetarët për të kontribuar në këtë proces. Parimi dytë i rëndësishëm nga i cili do të udhëqet i gjithë procesin në tërësi, por dhe vetë kjo fazë parë për arritjen e analizës do të jetë transparenca. Dhe ne synojmë që gjithë ky proces të jetë i hapur, sa më i hapur, transparent për grupet e interesuara, profesionistët dhe vetë qytetarët, përmes njohjes në kohë reale të produkteve që do të prodhoi komisioni dhe mënyrë veçantë grupet e ekspertëve, organizimin të tryezave publike, faqes online të komisionit, e cila siç kemi thënë në mbledhjen e parshme do të jetë një faqe informative, por dhe me një funksion interaktiv, për një komunikim intensiv me grupet e interesuara, profesionistët, qytetarë dhe veçarisht të rinjtë të reja dhe specifikisht studentët. Parimi tret i rëndësishëm që do duhet të përshkroj këtë proces dhe në mënyrë veçantë të fazë, parë, është profesionalizmi, si një tipar tjetër i rëndësishëm. Kjo do të mundësohet nga fakti se pjesë e grupit e ekspertëve të nivelit lartë do të jenë kapacitetet më të mira që ne kemi aktualisht në këto fusha, ekspertë dhe profesionistë të njohur me kontribute aktive në këto tre fusha, pra mirëqeverisje, çështjet e antikorrupsionit dhe sundimit të ligjit, nga shoqëria civile, universitetet e vendit, pedagogë të njohur nga fakultetet e drejtësisë dhe ekonomisë, të universiteteve publike dhe jo publike, komuniteti i biznesit, institucionet e pavarura dhe agjencitë ligjzbatuese. Tashmë ky proces është duke u finalizuar, kanë ardhur pothuajse të gjitha propozimet e nevojshme nga këto fusha që përmenda më lart dhe shumë shpejt, javën e ardhshme, ne do të miratojmë në këtë komision përbërjen dhe organizimin e grupit të ekspertëve dhe sekretariatit teknik në mënyrë definitive. Dhe natyrisht një tjetër parim i rëndësishëm që do duhet përshkruaj këtë proces është fakti që i gjithë produktet edhe i gjithë procesin vetvete dhe produktet e dalë prej tij duhet të jenë në pajtim, në përputhje me standardet më të mira ndërkombëtare në këto fusha. Kjo natyrisht duke u mbështetur fort në vlerësimet dhe gjetjet e prezantuara nga raportet, në mënyrë veçantë nga raportet e Bashkimit Evropian, raportet e viteve të fundit, vitit kaluar dhe të këtij viti, asistenca e misioneve ndërkombëtare që janë në Shqipëri dhe organizata ndërkombëtare që janë i shtetit, por që mbulojnë këto fusha të rëndësishme, kontributet që do të sjellin organizatat ndërkombëtare dhe ekspertë të ndryshëm që do të organizohen si konsulentë të jashtëm, të cilë një pjesë të cilëve tashmë kanë shprehur interes për të bashkëngjitur këtë proces. Gjithashtu ne sot do duhet të përcaktojmë metodologjinë dhe unë duhet të them në vijat të përgjithshme që ky dokument ne sot do të prezantojmë nga kolegët një draft, një koncept ide për të tre shtyllat, por ky dokument nga pikpamje metodologjike do të punohet nga ekspertët e grupit të ekspertëve, nga të tre nën grupet, të mbështetur nga sekretariati teknik, pra të organizuar në tre nën grupe, sipas tre shtyllave: mirëqeverisjes, antikorrupsionit dhe sundimi i ligjit. Bazuar në këtë dokument orientues, ekspertët do të fillojnë punën për hartimin e dokumentit analitik në grupet e tyre dhe produktet e punës së tyre do të janë nështrojnë debatit në tryezat e ndryshme që do organizohen si dhe nga konsultimi publik përmes faqes son online. Burimet e dhënave dhe dokumentat që do të shfrytëzohen për këtë proces do të jenë spari baza e të dhënave që kanë vetë institucionet shqiptare dhe ato që ndërkombëtare që janë tashmë të njohura publikisht. Dokumentat dhe aktet e ndryshme të prodhuara në vitet e fundit nga organizatat ndryshme ndërkombëtare dhe lokale, edhe kryesisht
raportet e bashkimit europian, udhërfysit e miratuar tashmë nga qeveria, por dhe edhe njëkohësisht edhe raportet të organizatave të shoqërisë civile, një pjesë e cilave tashmë janë vënë në dispozicion të komisionit. Pra, kjo është pak a shumë parimet, metodologjia dhe burimet mbi të cilat do të mbështetet hartimi i kësaj analize të rëndësishme. Tashti është momenti që t'ia kaloj fjalën kolegëve për të bërë një prezantim të përmbledhur sipas të tre shtyllave. Draftet janë goxha të gjera, por unë besoj që kolegët do të bëjnë një prezantim të përmbledhur të pikave kyçe, të momenteve kyçe të secilës prej tyre. Le të fillojmë me shtyllën e parë, ajo që është për mirëqeverisjen. Besoj se zonja ekonomit do bëjë një prezantim. Po, faleminderit. Faleminderit shumë zoti Xhafa. Në fakt, në shtyllën e parë të mirëqeverisjes ne kemi punuar si një skuadër e vogël. Unë Evisi dhe Eduardi, kemi qenë bashkë për të hartuar këtë, nuk ka rëndësi për nga rata, se cili nga ne ka bërë më të mirë në vetë duke lexuar të gjitha dokumentat. Ne kishim në parasysh një fakt që ky proces do të ishte procesi i Shqipërisë 2030 dhe procesi i integrimit në bashkimin.